Konferenca titulloi një qërshje njërzimit, shpëtimi e brejnve në Shqipëri gjatë holokaustit. Ajo organizoi nga Departamenti Komunikimit Global të OKB-s në bashkëpunim me misionin e Shqipërisë në Kombet e Bashkuara dhe Kongresin Hebraik Botëror. Zëvendës sekretarja e përgjithshme e Kombeve të Bashkuara, Alison Smale, tha se shpëtimi e brejnve nga Shqipëria gjatë holokaustit mishëron parimet e deklaratës universale të të drejtave të njeriut, se çdo njeri ka të drejtën e jetës, lirisë dhe sigurisë së personit. Ajo tha se ky shembull është sidomos i rëndësishëm në botën e sotme, kur ne jemi dëshmitar të rritjes së populizmit, ksenofobisë, neonazizmit dhe grupeve të urrejtjes. Ambasadori e Shqipërisë në OKB, Besiana Kadare, tha se shqiptarët i dërguan botës një mesazh ndriçues dhe të fuqishëm përmes historisë së mikpritjes, sakrificës dhe harmonisë fetare. Një mesazh që nevojitet shumë në botën e sotme. Jam krenare sot që nderoj trashëgiminë e popullit shqiptar dhe që jam pjesë e një kombi i cili qëndroi në anën e drejtë të historisë në kohën e tur dhe mori vendimin e drejtë, tha ajo. Zonja Kadare tha se nuk duhet harruar kur thelbi moral i besës, që është kultivimi i tolerancës dhe respektit ndaj çdo qenie njerëzore, pavarësisht nga origjina apo feja e tyre. Presidenti i Kongresit Hebraik Botëror, Ronald Loder, filantrop i njohur, tha se Shqipëria qëndron veç vendeve të tjera si një ndër përjashtimet e pakta në Evropë që shfaqin një fisnikëri të tillë. Ai tha se e kundërta e dashurisë nuk është urrejtja, por indiferenca, dhe dënoi sidomos indiferencën që sipas tij shfaqet sot në disa vende ku kandidatë për poste politike kandidojnë me platforma antisemite ose anti-izraelite. Doktoresh Anna Cohen, pasardhëse e një familje hebraike, lindur dhe rritur në Vlorë, foli për respektin e popullit shqiptar ndaj hebrejve, që ajo tha se nuk e harron kur. Majlinda Myrto, drejtoresh ekzekutive e fondacionit Eye Contact, ndau me të pranishmit historinë e shpëtimit e hebrejve nga familja e burrit të saj në Shqipërinë e vitit 1943. So it doesn't surprise me Elliot Engel, kryetari i Komisionit të Punëve të Jashtme në dhomën e përfaqësuesve të Kongresit Amerikan, tha se nuk habitet për faktin që shqiptarët në Shqipëri shpëtuan hebrejn gjatë Holokaustit, sepse kjo është një traditë shqiptare dhe është me shumë rëndësi. Gjatë viteve kur Shqipëria sundohej nga një diktator, tha ai, populli shqiptar nuk e humbi kur forcën dhe vullnetin për të shliruar një ditë dhe për të qenë një demokraci. The stories of the survivors and those who offered them safe haven remind us to confront persecution. Jonathan Cohen, përfaqësues në detyrë i Shteteve të Bashkuara në OKB, tha se ne njohim dhe admirojmë traditën shqiptare të tolerancës fetare dhe të fisnikërisë njerëzore, e cila bëri që hebrejt të gjenin në Shqipëri një stres të sigurt për të mbrojtur nga nazistët. Kjo histori e pranimit dhe guximit, tha ai, është një shembull për ne të gjithë, sepse sot në shumë vende të botës komuniteti ndërkombëtar ka dështuar në këtë aspekt, siç është rasti i shtypjes në Birmani, Siri apo Venezuelë, ku shumë qeveri nuk guxojnë të ngrenë zërin, madje marrin në mbrojtje ata që kryejnë krime. Albania's history of those pictures that we see. Tahir Kukaj, imam i qendrës kulturore islame në Staten Island, tha se fotografitë e brejnëve të vendosura në sallën e konferencës janë të ekspozuara edhe në xhamin e tij. Ato, tha ai, na janë dhuruar nga Kolegji i Unionit Hebraik për të nderuar dhe përkujtuar ata heronj. Ne i edukojmë të rinj tanë me frymën e mikpritjes dhe të besës. Shqiptarët që shpëtuan e brejnë nuk ishin superheronj, por ishin njerëz. Nuk ka nevojë të jesh superhero të shpëtosh jetë njerëzore, por duhet të jesh njeri, tha zoti Kukaj. I feel that this story is being shortchanged. Cafo Boga, biznesmen dhe financier nga New Yorku, tha se historia e shpëtimit e brejnëve nga shqiptarët nuk është treguar e plot. Më shumë se gjysma e shqiptarëve jetojnë jashtë kufive gjeografik të Shqipërisë, tha ai. Të njëjtat histori të shpëtimit e brejnëve ka ndodhur edhe në Kosovë, Maltëzi, Serbi, Maqedoni, në Greqinë Veriore. Dhe më duket se aktet e tyre po harrohen nëse ne fokusohemi vetëm te Shqipëria. Ai tha se për këtë arsye, ambasadorja e Kosovës duhet ishte lejuar të flisë në këtë forum. Mënyra se si e brejnët u trajtuar nga shqiptarët është mënyra shqiptare e mikpritjes, tha zoti Boga. Ambasadorja e Kosovës, Teuta Sahaçia, nuk e ndoqi deri në fund diskutimin dhe më pas i tha në telefon zërit Amerikës se i vinte keq që organizatorët nuk ja dhanë fjalën në konferencë. It's not easy to be Jewish, but it's not easy to be Albanian.
Ish kongresmeni Joe Dioguardi tha se zburimi i historisë së shpëtimit e brendve nga shqiptarët nuk filloi në vitin 2007, si thuhet ndonjëherë, por shumë më herët, në vitin 1990, kur ai bashkë me kongresmenin e ndjerë Tom Lantosh vizituan Shqipërinë. Kjo histori kishte qëndruar e shtypur nën komunizmin dhe askush nuk dinte gjë, tha zoti Dioguardi. Ai tha në konferencë se nuk duhet haruar kontributi Kosovës për shpëtimin e brendve, ku njerëzit përjuan një rrjet të nëndeshëm për këtë qëllim. Prandaj, tha ai, është për të ardhur keq që Izraeli ende nuk e ka njohur Kosovën. Në konferencë ishte ftuar edhe familja Biçaku nga Elbasani, që shpëtoi brendë gjatë luftës. Qemal Biçaku nga Librazhdi komentoi kështu për zërin e Amerikës. Ato kishin besimin familjen tonë, edhe ato e ruajtën traditën, i mbajtën në shtëpi, edhe fshati ka bashkëpunuar. Fisi Hasa dhe Biçaku, të dy fiset që një uniteti me dashuri dhe me respekt madh, ato arritën të shpëtojnë hebrejt. I faleminderit atyre që na po ftesën, po nuk na erdhi mirë që një kontestë vogël sot apo ne duhet ta kishim dhënë. Doktoresh Ana Cohen, i tha zërit Amerikës, se ajo dëshironte t'u jepte një mesazh shqiptarëve që shpëtuan hebrejt gjatë luftës. Një pikë, është bëja gjithmonë një piktur, kur shikoja perëndimin e diellit. E në këtë piktur ishte një varkë. Në këtë varkë shikoja, vizatoja unë e vogël, flamurin shqiptar dhe flamurin izraelit. Edhe thosha, oh, sa mirë, një ditë, sikur këta dy flamuj të bashkohen, a do ndodhi kjo ndo një herë? Well, çfarë po bëhet tash ti? Me flamurin shqiptar dhe flamurin izraelit dhe me atë varkën. Ajo varka është mbushur plot me njerëz që vinë të vizitojnë Shqipërinë. Për zërin Amerikës, Iliri Konomi, New York.